Weberten Extra Clean është një suva shtresë dekorative me aftësi të vazhdueshme vetëpastruese dhe me teknologji elektrostatike në sipërfaqen e saj. Bashkon të gjitha cilësitë të silikatit dhe silikonit dhe duke përdorur cilësitë unike e bën një shtresë finale të përshtatshme për të gjitha llojet e fasadave dhe ambienteve që aplikohet. Duke qenë një produkt novator me aftësi vetëpastruese, bën që të reduktohen në maksimum kostot e mirëmbajtjes dhe të zgjasë jetën dhe cilësinë e fasadës. Falë përmbajtjes shumë të vogël të grimcave organike, produkti krijon një ngarkesë elektrostatike dhe pluhuri së bashku me myshqet nuk ngjiten në fasadë. Në të njëjtën kohë, fasada është hidrofobike dhe e pastër, duke bërë që në fasadë të ulet efekti i lagështirës dhe mos të krijohet një ambient i përshtatshëm për rritjen e algave apo mikroorganizmave të tjerë. Është i përshtatshëm edhe për përdorimin në sistemet termoizoluese EPS, grafit EPS dhe XPS. Përdoret në ndërtime të reja, si edhe në rindërtimin dhe modernizimin apo rinovimin e fasadave të vjetra.